Vazhdojmë pa humbur kohë me lajmin e parë nga vendi. Përfaqësuesi special i Bashkimit Evropian për dialogun Beograd-Prishtinë dhe çështje të tjera rajonale të Ballkanit, perëndimor Miroslav Lajçak, do të arrijë sot për vizitë 3 ditore në Kosovë. Ai gjatë kësaj vizite do takohet me udhëheqësit politik parlamentar komunitetin ndërkombëtar, përfaqësues të komunitetit të biznesit dhe mediave si dhe të rinj. Diplomati slovak planifikon të diskutojë gjendjen e zbatimit të marrëveshjes së dialogut dhe rrugën përpara në negociatat për marrëveshje gjithëpërfshirëse të normalizimit, thuhet në njoftim. Rënja e rasteve ditore me COVID-19 ka bërë që në Kosovë të bije edhe numri i rasteve aktive. Aktualisht në Kosovë janë edhe 15.835 raste aktive. Në total janë dhënë 1.066.000 vakcina, teksa me të dy dozat janë imunizuar gjithsej 369.000 qytetarë. Aktualisht janë në fuqi masat restriktive të vëna nga qeveria Kurti, të cilat do të jenë në fuqi deri me 26 shtator. Varësisht nga situata epidemiologjike, pritet të ketë lirim të tyre varësisht edhe nga numri i të vakcinuarve. Nën organizimin e forumit për transparencë parlamentare, Kuvendi i Kosovës sot me 15 shtator shënon virtualisht ditën ndërkombëtare të demokracisë. Në Kuvendin e Kosovës, dita e demokracisë është shënuar ndër vite me një varg aktivitetesh dhe në bashkëpunim të ngushtë me organizatat partnere dhe ato të shoqërisë civile. Aktivitetet e realizuara gjatë këtyre viteve përbënin vizita të nxënësve në kuvend nga qendrat të ndryshme të Kosovës, panairin e organizatave të shoqërisë civile, debate, tryeza, kuize me nxënës, gara në pikturë, fotografi e të tjera. Në vitin 2020, për shkak të masave kufizuese si pasojë e COVID-19, kjo ditë është shënuar virtualisht, online. Edhe këtë vit, për shkak të situatës me pandemin dhe masat kufizuese, të gjitha aktivitetet realizohen virtualisht. Prezidentja e Kosovës Vjosa Osmani po vazhdon vizitën e saj zyrtare në Gjermani. Ajo pas takimit me homologën e saj gjerman Frank-Walter Steinmeier, ka zhvilluar një takim edhe me mërgatën shqiptare. Mërgata jonë janë shtylla e shtetit tonë. Ishte kënaqësi të bashkëbisedojmë sonte për ecjen përpara dhe zhvillimin e vendit tonë, ka shkruar ndër të tjera Osmani në Facebook. Dhe lajmi i fundit nga vendi, Ministria e Mbrojtjes të Republikës Kosovës ka njoftuar se së bashku me Ministrinë e Forcave të Armatosura të Mbretërisë së Bashkuar James Heppey kanë nënshkruar marrëveshjen e bashkëpunimit bilateral të mbrojtjes. Me këtë marrëveshje dy ministrit kanë rënë dakord për bashkëpunim në fushën e mbrojtjes që mbulon fushat kryesore si trajnime të përbashkëta, angazhime të përbashkëta operacionale dhe shkëmbim të praktikave më të mira. Do vazhdojmë me lajmet e para nga rajonit të dashur miq, që pa humbur kohë, do të qëndrojmë tek Maqedonia e Veriut dhe të rejat e fundit. Atje, Ministria e Shëndetësisë Maqedonisë e Veriut njofton se në 24 orët e fundit janë kryer 4.511, ndërsa janë regjistruar 572 raste të reja me koronavirus. Më shumë raste të reja me koronavirus ka në Shkup 287, Kumanov 58, Kavadar 24, Tetov dhe Kërqov nga 21. Instituti për Shëndet Publik
ka regjistruar gjithashtu 694 pacient të shëruar nga koronavirusi, janë konfirmuar 30 viktima nga koronavirusi, 10 persona të vdekur nga shkupi, 88, 76, 74, 74, 70, 67, 67, 63, 59 dhe 43 vjeçar. 4 të vdekur nga gostivari, 77, 71, 57 dhe 51 vjeçar. Nga 2 të vdekur nga Kumanova, 82 dhe 78. Tetova, 2, 75, 58 dhe Kavadari, 69 dhe 66 vjeçar. Nga një person i vdekur nga Velesi, 77, Strumica, 82, Shtipi, 83, Negotina, 98, Sveti Nikola, 66, Radovishi, 68, Berova, 69, Vinica, 77, Demir Kapia, 25 dhe Pehqeva, 78. Numri i përgjithshëm i personave të diagnostifikuar me COVID-19 nga fillimi i epidemis është 184.277, numri i pacientve të shëruar është 165.077, ndërkohë që numri i vdekjeve është 6.307 dhe numri i rasteve aktive 12.893 raste. Pesë persona kanë humbur jetën gjatë 24 orëve të fundit në Shqipëri si pasojë e COVID-19, ndërsa janë konfirmuar 995 infektime të reja me virusin. Rastet e reja kanë rezultuar nga 5613 testime të kryera. Shifra e të shëruarve është thuajse në të njëjtin nivel tek infektimet e reja, pasi gjatë 24 orët e fundit janë shëruar 1010 qytetar, duke e quar numrin e të shëruarve në 143.279 që nga fillimi i epidemis. Aktualisht në Shqipëri janë 12.599 pacientë aktiv me COVID-19, 195 pacientë po marrin trajtim në spitalet COVID, nga të cilët 13 ndodhen në gjendjen më të rënduar. Ministria e Shëndetësisë u bën apel qytetarëve të vaksinohen sa më parë. Qytetarët mbi 18 vjeç mund të vaksinohen gjatë muajit shtator në qendrat e vaksinimit anti-COVID. Statistikat e fundit dhe të rejet ditore, të gjitha këto bëjnë që vaksinimi të jetë edhe më i organizuar. Bullgaria nuk mori pjesë në përgaditjen non-paper për Macedoninë e Veriut. Ministria e Jashtme Bullgare njofton se autoritetet e vendit në asnjë mënyrë nuk ishin marrë pjesë në përgaditjen non-paper për zgjedhjen e mosmarrveshjes midis Sofjes dhe Shkupit. Korrespondenti i Ajmit nga Sofia, duke cituar një deklaratë të Ministrisë e Jashtme Bullgare, tha se ata nuk ishin njoftuar zyrtarisht për një dokument të tillë, asë se nuk ishin marrë pjesë në përgaditjen e ti, edhe për këtë arsye nuk mund të komentonin mbi vërtetësin dhe përmbajtjen e ti. Më herët u njoftua se një non-paper për zgjedhjen e mos marveshjes me Bulgarin, por propozimi Portugalis është zyrtar për qeverin. Drejtori i Entit të Statistikave Apostol Simovski njoftoi se web-faqja e tyre është në sulm të vazhdueshëm nga hakerët. Sidoqoftë, nuk ka të dhënë atje. Qëllimi është ndoshta të parandalojnë përdoruesit të mos jenë në gjendje të gjyrmojnë informacione. Në të dy raste patëm një përpjekje për të goditur vetë procesin e regjistrimit, por të dyja u zbrapsën me sukses. Asnjë dëm nuk është shkaktuar. Nuk e di nga janë, por e di që sot një përpjekje e tillë mund bëhet nga kudo, pa e ditur se nga vijnë sulmet, ka shpjeguar Simovski për emisionin 24 Analiza.
Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama sërish ka mbrojtur nismën Open Balkan, marrëveshje e arritur mes Shqipërisë, Serbisë dhe Maqedonisë së Veriut, duke e kritikuar Kosovën që nuk po bëhet pjesë e saj. Në një konferencë të përbashkët në Tiranë me kancelaren e Gjermanisë Angela Merkel, Rama ka thënë se procesi i Berlinit dhe Open Balkan nuk janë në kontradikta mes vete. Sipas Ramës, Kosova po bën teori konspiracioni për Open Balkan. Kancelaria me të drejtë i mshon në mënyrë të vazhdueshme nevojës që 6 vendet të nënshkruajnë marrëveshjet për tregun e përbashkët rajonal. Faktikisht, procesi i dekordimit mes 6 vendeve është një proces i ngatruar. Lajmi i fundit nga rajoni, ekipi në terren i strehës për kafshët e trajtuara të qytetit të Zagrebit ndërhyri në ambientet e Ministrisë së Bujqësisë dhe u kujdes për kolonin e lakuriqve të natës që punonjësit e Ministrisë vunë re pas kondicionerit në dhomën e takimeve. Punonjësit e Ministrisë vunë re lakuriqet e natës pas kondicionerit në dhomë të takimeve dhe informuan Agjencinë Kroate të Mjedisit dhe Natyrës Haop, bëri thirrje për ndihmë nga kapësit e strehës në Dumovec. Njoftoi streha për kafshët e neglizhuara të qytetit të Zagrebit. 33 lakuriqet e natës u kapën shpejt në një kuti dhe ata u liruan në natyrë. Lakuriqet gjitare të vetëm fluturues mbrohen me ligj në Kroaci, transmetojnë mediat kroate. Dhe lajmet nga bota i vazhdojmë me kryeministri të Haitit Ariel Henry, i është ndaluar të largohet nga vendi për shkak të hetimit që ka nisur ndaj tij për përfshirjen apo jo në vrasjen e presidentit Jovenel Moise. Një prokuror i lartë kërkon që të ngrihen zyrtarisht akuzat ndaj kryeministrit Henry, i cili sipas tij duhet të shpjegojë lidhjet me Josef Felix Badjo, një nga të dyshuarit kryesor për vrasjen e kreut të shtetit. Sipas prokurorit, ka fakte se dy burra kanë shkëmbyer shumë telefonata me njëri tjetrin disa orë pas vrasjes së Jovenel Moise. $32 milion britanikë do të marrin një dozë përforcuese anti-Covid duke filluar nga java e ardhshme si përpjekje autoriteteve vendase për të shmangur një tjetër karantinë në muajt e dimrit që parashikohen më të vështirë. Vakcinat e treta që do të ofrohen të gjithë shtetasve mbi 50 vjeç do të jenë Moderna ose Pfizer, ndryshe nga dy vakcinat e para që Britani janë vakcinuar masivisht me AstraZeneca. Programi përforcues do të mundësoj një imunitet shumë të mirë për njerëzit dhe në ndimojnë për të mbajtur nën kontrol pandemin për gjatë muajve të dimrit, tha Jonathan Van Tem, këshilltar i qeverisë Boris Johnson për fushatën e vakcinimit. Derisa Danimarka ditë më parë ka shfuqizuar të gjitha masat epidemiologjike dhe gjatë vikendit kaluar mbajti një koncert me 50.000 njerëz, në pjesë tjera të botës janë zgjatur masat e izolimit për shkak të rritjes së numrit të infektuarve me COVID-19. Nga e premtja, danezët nuk duhet të dëshmojnë më të ashtu quajturin certifikata COVID që dëshmon se personi është vakcinuar, i shëruar, apo është negativ në testin e COVID-19, nëse dëshiron të marë pjesë në ngjarjet e mëdha si që janë koncertet, ndeshjet e futbolit dhe hyrje në klubet të natës që janë hapur, së fundmi transmeton Telegrafi. Do të hapen qendra të reja për vakcinim para çdo koncerti të mbajtur dhe ngjarje të ngjashme, ka njoftuar Ministria e Kulturës në Danimark. Deri më tani mbi 83% e danezve mbi moshën 12 vjeçare janë vakcinuar me dy doza të vakcinave anti-Covid.
Në kryeqytetin australian Canberra, masa e karantinimit do të jetë në fuqi deri ka mesi i tetorit. Vatra e re e epidemis ka bërë që autoritetet të reagojnë e krejt kjo si rezultat i variantit Delta që është shumë ngjitës. Deri më tani janë regjistruar 252 raste aktive dhe 276 raste të tjera që janë shëruar. Fushata e vaksinimit është përshpejtuar muajve të fundit në këtë vend, në veçanti pasi miliona njerëz në jug lindje të Australisë, Sydney dhe Melbourne prisnin në radhë për të vaksinuar. Java e vaksinimit në mbar Gjermanin ka filluar të hënën duke u ofruar njerëzve në mbar vendin vaksinim pa termin dhe madje edhe në përqebaptore, tregje dhe qendra sportive. Ekipet mobile për vaksinim janë shpëndar në tër vendin e sidomos në për biblioteka, autobus, dyqane, kisha, xhamia me qëllim që numri i qytetarve të vaksinuar të jetë sa më i madh. Mbi 120 njerëz demonstruan të shtunën në Francë si shenjë proteste kundër certifikateve anti-Covid, që sipas së tërë paraqet diskriminim. Për hyrje në kafeteri, restorante dhe shumë hapësira tjera publike, nevojitë certifikata apo testi negativ kundër Covid-19. Ministria e Punëve të Brendshme ka njoftuar se 121.000 njerëz kanë demonstruar në Francë, ku 19.000 prej tyre në Paris, ku policia arrestoi 85 persona për shkak të përleshjeve. Tre pjesëtar të policisë franceze kanë psuar lëndime të lehta trupore, e kjo ishte protesta e nënt kundër certifikatave anti-Covid. Dhe lajmi i fundit nga bota, Rusia dëshiron të ndaj bashkimin evropian duke negociuar vetëm me antar të caktuar të cilve duhet të përgjigjet me unitet, ta ministri i jashtëm evropian Josep Borrell në seancën plenare të Parlamentit Evropian. Uniteti ynë duhet jetë pasurie më e madhe në marrëdhëniet me Rusin, ata duan të na ndajnë. Nuk u intereson bashkimi evropian, tha Borrell në një debat me eurodeputetët për marrëdhëniet BE-Rusi.